Kapitulli 42. Mësimi i dijes fetare dhe dhënia e gjykimit për çështjet e fesë në xhami. Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu tregon: Njëherë, një burr u ngrit të tha në xhami: O i dërguar i Allahut, në çvend na urdhëron të veshim ihramin? I dërguar i Allahut tha: Banorët e Medinës duhet të hynë në gjendjen e ihramit nga Dhul Hulejfa. Banorët e Shamit duhet të hynë në gjendjen e ihramit nga Gjuhve. Banorët e Nejdit duhet të hynë në gjendjen e ihramit nga Karni. Ibn Umeri tha: Disa thonë se i dërguari i Allahut ka thënë edhe se banorët e Jemenit duhet të hynë në ihram nga Jelemleme, por unë nuk e kujtoj këtë fjalë të fundit nga i dërguari i Allahut.